Shoqata së Bashkun e Mundemi, që ka si objekt veprimtarisë së saj, ofrimin e ndihmës sociale, psikologjike, ligjore dhe ekonomike, është mundur që të vendosin në qendër të vëmendjes gruan me aftësi ndryshe. Në kuadër të ngjarjeve që lidhe me ditën kushtuar grave dhe vajzave, shoqata organizoi aktivitetin Ti solle jetë, ne të dhurojmë festën, ku nëpërmjet këtij aktiviteti shoqata dëshiron që të përmbush objektivat e saj sociale, të realizojë një seksion informues, ndërgjegjësues, por mbi të gjitha solidar për gratë me aftësi ndryshe. Aktiviteti këtij 8 marsi është preja e solidaritetit nga ana e ambasadores kineze dhe veçanërisht prezenca e saj, ku në fjalim ajo uroi gratë për festën e tyre, si dhe u shpreh që çdo ditë do të jetë një 8 mars, ku këto gra heroina të mos ndihen të praktisura në fatin e tyre, dhe ju erdhi në ndihmë antarëve më në nevojë të shoqatës duke dhuruar 90 pako ushqimore. Në aktivitet mori pjesë deputetja e qarkut të Durrësit Klodiana Spahiu, drejtues të shoqatave të tjera të qytetit bregdetar, të ftuar e të tjerë. Drejtuesja ekzekutive e shoqatës së Bashkun e Mundemi, Elsa Tasha, ju premtoi antarëve të shoqatës se kërkesat dhe ankesat e shumta që kanë ngritur veçanërisht për çështje që lidhen me strehimin social, do t'i përcillen pran Bashkisë Durrës.